Nëse aparati e kap, për shembull, për mishin e derit që unë nuk e kam përcaktuar si vit për raktopamin, Po? dhe e kam për një tregus tjetër farmakologjik, dhe aparati mua ma detekton që më doli prania e raktopaminës, mua ma jep alert më njëherë i SUV-i. Duket qartë se në lidhje me këtë argument delikat, dilemat janë të shumta dhe ligji ende jo i plot. Dhe ndoshta duke përfituar nga kjo, ndërmarrjet industriale të përpunimit të mishit kanë kërkuar që të mos ndalohet importi i mishit të derit nga Brazili. Sipas tyre, mbyllja e importit nga ky vend do të çonte në një rritje të ndjeshme të kostove të prodhimit dhe si rjedhoi rritjen e çmimeve të produkteve në masën 10 deri në 20%. Për këtë arsye, kanë propozuar që rregulloria e cila ndalon përdorimin e raktopaminës të hyjë në fuqi në fund të procesit të përputhjes së legjislacionit shqiptar me atë të Bashkimit Evropian. Sidoqoftë, taksa 10% i takon politikave të qeverisë dhe mund të reflektohet në ditën e zgjedhjeve, ndërsa kjo kërkesë për futjen e raktopaminës lidhet drejt për drejt me sigurinë ushqimore dhe shëndetin e konsumatorëve, ndaj shpresojmë që ministria të marrë vendimin e duhur.